Okej, do të shkojmë në një lidhje direkte nga New Yorku me ambasadorin e Shqipërisë në OKB, zotin Ferit Hoxha, e kemi tani në lidhje. Mirëmbrëma, zoti Hoxha. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma, kënaqësi që jeni këtu në Now. Atëherë, çfarë ndodhi sot në OKB? Teja se përplasjes që pam midis kryeministrit Rama, le të themi, dhe ambasadorit rus në OKB. Çfarë fitoi Shqipëria sot nga e gjitha kjo që ndodhi? Debati procedural në fillim të takimit është epizodik dhe nuk ka të bëjë me thelbin dhe përmbajtjen e takimit. Ky takim i sotëm është pjesë e programit të presidentes shqiptare të Këshillit gjatë këtij muaji, është një nga dy takimet dhe aktivitetet shënjuese, në anglisht quhen signature events, pra më vonë janë takimet në të cilat presidenca investohet më shumë se sa në pjesë të tjera të agendës. Ky takim i këtij niveli të lartë, një debat i hapur me Ukrainën, është herë e parë që organizohet që për fillimin të luftës dhe është në pajtim të plot me qëndrimet që ka mbajtur Shqipëria, së bashku me vende të tjera një mëndse mbi konfliktin në Ukrainë. Për ne ishte shumë e rëndësishme që duke shfrytzuar dhe praninë e liderëve në New York gjatë javës së nivelit të lartë të sesionit të asamblesë së Komunitetit të Bashkuara, të organizojmë një takim të Këshillit të Sigurimit për të masur temperaturën e zhvillimeve në Ukrainë, për të testuar qëndrimet e vendeve të Këshillit dhe vendeve anëtare të OKB-s, pra vendet që pjesëmarrën në debat, të cilat nuk janë anëtare të Këshillit të Sigurimit, një seancë që sapo ka filluar tani, dhe për të shprehur qëndrimet, për të dëgjuar qëndrimet respektive lidhur me ecurin e konfliktit, në rastin ton për të bërë të qartë edhe një herë në nivelin e më të lartë ekzekutiv, dënimin e luftës dhe thirrjen për ndalimin e kësaj lufte të padrejtë dhe mundësinë e shfrytëzimin e çdo mundësie, çdo përpjekje për një paqe të drejtë, një paqe e cila është në pajtim me ligjin ndërkombëtar, me kartën e Komunitetit Bashkuar dhe me integritetin territorial dhe suverenitetin e Ukrainës. Ky është qendrimi ynë, ky është qendrimi i pjesës më të madhe të vendeve anëtare të Këshillit të Sigurimit. E qartë, zoti Hoxha, ka një pyetje. Ishte rëndësishme që kjo të shprehet në nivelin e lartë, në nivelin e kryetarëve të shteteve dhe qeverive, dhe kjo ishte e veçantë e këtij takimi. E këtij takimi, okay.